Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Një vajzë re 20 vjeçe u ankua se ishte me dhimbje barku. Ajo shkoi më njëherë në urgjencën në qendrën spitalore, por vetëm pak çaste më vonë lindi në tualet. Lidhur me këtë, ka pasur reagime të ndryshme mes tyreve çohet ajo e shoqatës së infermierëve të Shqipërisë. Pas ngjarjes së ndodhur mbrëmjen e djeshme në urgjencën polivalente të QSUT, ku një re rreth 20 vjeç e paraqitur me dhimbje barku, lind në tualetin në urgjencës shoqata infermierëve, vajti në urgjencë ku mor informacione të mëtejshme të një rasti të rrallë i cili ndodh në Shqipëri. Stafi deklaroi se vajza sapo ishte paraqitur në urgjencë kishte deklaruar për dhimbje të forta barku dhe fryrje barku, e direkt është drejtuar për në tualetin e urgjencës, ku në pak minuta ajo dhe ka kryer një lindje në ambientet e tualetit. Pas ndihmës së dhënë aty, e reja bashkë me fëmijën është shoqëruar në ambientet e sallës të kirurgjisë, ku është bërë dhe trajtimi më tejshëm, edhe ku është kryer dhe prerja e kordonit umbilikal të bebit, e më pas është njoftuar stafi maternitetit, të cilët janë paraqitur dhe kanë transportuar në ambientet e maternitetit, nënën e re dhe fëmijën e saj. I gjithë stafi ka mbetur i shtangur, kur nëna ka deklaruar se nuk ishte në dieni të shtatzënisë, e cila ka sillë një argim të madh në mes stafit dhe familjarëve të vetë vajzës, shkruhet në deklaratën e shoqatës së infermierëve të Shqipërisë. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.